Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca, Gjermania dhe Britania janë zotuar të vendosin sankcionet të mëtejshme ndaj Rusis. Kriza humanitare në Ukrainë thellohet. Moska akuzohet për përdorimin e taktikave të rrethimit mesjetar. Rusia propozon sërish një armpushim të përkohshëm për evakuimin e qytetarëve nga disa qytete. Para pak ditësh, Kievi e refuzoi një armpushim për shkak se korridoret e propozuara i drejtonin civilët në territorin rus. Edhe takimi i tretë mes delegacioneve Kiev-Mosk përfundoi pa shumë rezultate. Pritet të zhvillohet një tjetër raund bisedimesh. Ne kemi arritur disa rezultate pozitive në aspektin e logjistikës së koridoreve humanitare, ato të ndryshohen dhe do të marrin ndihmë më efektive për njerëzit që aktualisht po vuajnë nga agresioni i Federatës Ruse. Dakordësimi përfshin një armpushim, marrëveshje dhe përfundim të armiqësive, konsultimet intensive do të vazhdojnë. Intensivne consultații vor fi prodlungate. Надеемся, что начиная с завтрашнего дня эти коридоры наконец заработают. Shpresojmë që këto koridore humanitare do të nisin të funksionojnë. Pala Ukrainase na ka dhënë garancitë e saj. Por më tepër, diskutimi për aspektet politike dhe ushtarake vazhdon, por është e vështirë dhe është herët për të folur për diçka pozitive. Në një lëvizje të mbështetur nga Turqia, ministrat e jashtëm Sergei Lavrov dhe i Ukrainës Dmytro Kuleba kanë rënë dakord të takojnë të njëjtën në Antalya për bisedime të nivelit të lartë. Ndërkohë, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka postuar një video nga zyra e tij në Kiev, duke thënë se ai nuk ka frikë dhe nuk largohet nga vendi. Me strategjinë ushtarake ruse që duket se është ajo e prerjeve dhe rrethimit, kryeqyteti i Ukrainës u përgatitet për një sulm edhe më masiv, që besohet se do të ndodhë së shpejti.